denancuar lidhjet pamohueshme të padiskutueshme, rrezikun e jashtëzakonshëm që ato përbëjnë për vendin dhe sigurinë kombëtare. Por besoj se Mark Froku është ftyra më e shëmtuar e këtyre lidhjeve. Mark Froku është ftyra e këtij parlamenti, është ftyra e kësaj qeverisje. Natyrisht, bosi i tij është Ilir Meta dhe duhet bëj apel dhe njëherë qytetarëve shqiptar. Kurajos tyre, guximit tyre, përgjegjësisht tyre ndaj familjeve, fëmijëve dhe vendit. Le të vendosim ne për një revolucion demokratik paqësor, si rrugë e vetme për të hapur horizontet e të ardhmes. Përveç një revolucioni demokratik paqësor, asgjë nuk do shkul dot krimin nga që ka pushtuar parlamentin, qeverin dhe këte administrat. Revolucioni demokratik paqësor është përgjigja qytetare, jetike dhe vendimtare për sigurinë e çdo njeriu.